nuk është i panjohur në letrat shqipe fenomeni i autorëve që vinë nga letërsia apo bota e përkthimit dhe i kushtohen historisë me tekste apo sprova historiografike. Mjaft të kujtojmë Fanolin, Frashrin, pak më vonë Zavalanin, Mergjanin. Sot jemi me rastin e Aurel Plasarit, i cili për mendimin tim në këto 25 vjet ka shkruar një nga tekstet më të mira letrare, Lufta e Trojës. Vazhdon, por është dhe autor i teksteve letrare kontroverse, erotike. Sot e kemi Aurel Plasarin si autor të Shqipëria dhe Shqiptarët në Europën e Pijut të Dytë. Zoti Plasari, doja të dija ku fillon ky pasioni juaj për historinë, kjo lidhje? Ky pasion fillon, të mos e quajmë pasion, po mundësi. Kjo mundësi fillon në kohën e lirive të viteve 90. Ju kujtuat një periudhë time të hershme, themi të adoleshencës ose të rive, të mi të përkthimeve, ka qenë një kohë e vështirë kur marrja me përkthime ishte një zgjidhje edhe për të ikur realitetit në cilin jetohej atëherë, por edhe për të provuar një kënaqësi të madhe në kohën kur i zhvilloheshin kongreset, ndedhjet e lagjeve, aksionet e tjera, dikush që merre me përkthime, nuk e them vetëm për veten, e them edhe për shumë të tjerë, kishin një mundësi shpëtimi. Ju kujtohet teksti i parë që ka të bëjë me historinë apo me personazhet historisë? Ndoshta ka qenë një ese e 92-shit, Via e Teodosit rishfaqet, po... Ky po se po, ose po, kemi objekt të po, bisedës. Ka elemente historike, po mendoj që edhe në Shqipëri, historia politike është ajo disiplinë më me peshë që mund të thotë gjëra të reja dhe të zbuloj gjëra me interes konkret për kohën në cilën jetojmë. Via Teodosit rishfaqet, nga do jam bajnë shqiptarët, është botuar në 93-shin? Është botuar, shkruar në 92-shin, është botuar në 93-shin, për erë parë në rëllën e dritës, ka dalë po në 93-shin si botime vete. Kjo një disari botime? Ky që keni ju duhet jetë i dyti ose i treti, po, se ka dhe një botim midis të parit dhe këti ka dhe një botim të rilindjes. Kthehem këtu sepse shikoj që në materialet që ju keni shfrytzuar për këtë tekst, janë autor të historisë Shqipërisë, të cilë këtu kanë qënë të ndaluar. Përmend John Sinishtën, jemi pak afër edhe botimit të kujtimeve të Padre Zef Plumit, që ju i keni shfrytzuar në dorëshkrim dhe që i keni botuar. Apo një histori të Zavalani, një histori të Algjon Shllakut, po, gjithashtu. Po. Do më thonë, besoj që këto janë konsultime që ju i keni pasur para 90-s, këto janë leximet të kuriozitetit që shprej adoleshencës. Unë jam rritur në një shtëpi me libra, jo në gjendje të mirë ekonomike, por nga vetë rrethanat politike, po të paktën libra kishte shumë, libra të viteve 20-30 e tjerë. Madje libra të realizmit socialist, themi kështu, blieshin pak. Mund të kemë filluar unë dhe i me motër të fusnim realizmi socialist në bibliotekë në shpis. Është ajo situata e njohur të themi kur në shpit që mbanin e nde koleksionit të litë dritës të Branko Mergjanit, librat e Medi Frashërit, të Fishtës, të autorëve tjerë, të Agjia Demit. Edhe me sa kuptoj tani, kjo ndimon në një formim të veçantë, ndimon që njeriu të ketë sensin e realitetit të vijimësis, të kulturës, të mendimit shqiptar, të pak të në mos formim, që nuk kam të drejta themun, po informacioni që kam pasur që në adoleshencë, në Çunakëri ka qenë shumë i plot dhe mendoj ka qenë disi i veçantë. Kjo sigurisht, siç e përmend ti, është ndihet edhe ndihen këto leximë edhe në këto eset e para të fillimit të viteve 90. Që nga Via e Teodosit deri tek Europa e Piut të Dytë janë gati 20 vjet në mes. Për sa i përket konceptit të Evropës, për sa i përket atij projektit sipas jush
të shqiptarve brenda Evropës së Bashkuar. Dhe kur orzohet tani në 2015 me një vështrim ngushtësisht, më thënë, të motivit fetar brenda kësaj bashkësie. Shiko, mund ta kem nga nervozizmi. Nervozizëm, themi, mendor është nervozizmi gjithmonë, që konstatoj që në Shqipëri edhe njerëz të inteligjencës, në veçantë njerëz të politikës, pothuajse nuk kuptojnë ndryshimin midis siglave BE dhe Europës. Dhe shpesh kur flasin për BE-n, thonë Europa, dhe në këtë mënyrë gati ne jemi jashtë, përjashtuar. Kjo nuk është e drejtë. Ndoshta, po të dëgjosh ata që flasin në parlament, vetëm njërin kam vënë re unë që të paktën këto koncepte i ka të qarta. Kur përmend bën krahasimin e legjislacioneve të tjera dhe i të majtës apo i të ndjenjës? I Gënspolo. Përdor termin Europa kontinentale. Edhe kam kuptuar që të paktën shkolla që ka bërë, eksperienca politike ka ndihmuar të kuptoj këtë diferencë. Jo më kot titulli një librit më parëshëm, që është këtu është Rëmbimi i Europës, sepse unë mendoj që BE-ja ka bërë një hile të madhe. Një, të mos të themi vjedhje, një mashtrim. Ka marrë një emër që nuk i përket vetëm atij bashkimi, u përket dhe shumë vendeve tjera dhe popujve tjera që janë në Europë. Në Europën kontinentale, historike, gjeografike. Për shembull, shumë të shëmtuara tingëllojnë dhe e fyse për çdo individ që ka një kulturë mesatare, thotë Shqipërinë në Europë. Si Shqipërinë në Europë? Pse në Azi është Shqipëria, apo në Afrikë, apo në kontinentin Amerikan? Atëherë, këto kanë që nevojat aktuale që e kanë çuar Aurel Plasari në këtë vështrim? Sepse shpesh edhe në njerëz të politikës së Bashkimit Evropian, themi në punësit ordinerë dhe burokratë, mund të konstatohet që as ata nuk e kuptojnë këtë lloj diference, gati janë të bindur si në një roman fantastiko-shkencor që ata kanë krijuar një Europë tjetër dhe këta të tjerë janë jashtë dhe zotërit e tyre i pranojnë ose nuk i pranojnë. Pranimi në atë bashkim politik ose mos pranimi është një situatë tjetër, ndërsa përkatësia kulturore, qytetërimore, historike, politike e arbërve dhe shqiptarve në Europë është diçka krejt tjetër dhe është një histori e gjallë, e bukur, era erës edhe e lavdishme, duke përfshirë në atë lavdi të gjithë intrigat që ka kaluar në shekuj vetë Europa si kontinent. Enea Silvio Piccolomini, Papa Piu i dytë, i renditur ndër ideatorët e Evropës që është tek Via Teodosit, rishfaqet, 92-shin, më gjerësisht tek Skënderbeu politik, dhe këtu një libër që i dedikohet vetëm atij. Një njeri, një individ, humanist, një personalitet i cili para se të bëj pap, ka pas një jetë, si pas jush, ekstravagante. Po. Poet. Shkrimtar. Shkrimtar. Po. Poet i dashuris. Po ta kishit pasur. Me një jetë private shumë. Po ta kishit pasur në studio, nuk e dija do ta kishit filluar. Që Zoti Pap, ju si shkrimtar, si u bët pap, tjerë. Sigurisht ka qenë një befasim i madh edhe për kontinentin. Duhet të them me shumë ngjyra është vizatuar portreti i tij dytë. Gati ka qenë një lloj befasit, themi, një pap i befasishëm që vinte nga poezia, nga letërsia, nga historia, nga shërbimet diplomatike, politike, nga polemikat, nga fjalimet, por në kuptimin tjetër, sikurse kanë thënë autorët që janë marrë me veprën e tij në tërësi dhe me kontributin e tij, ka qenë një fat i madh për Europën që në majën politike, se në atë kohë papa ishte maja politike, ideologjike e Europës, unë gjitë një njëri tjilë jashtëzakonshëm me ato prurjet madhe profesionale, me ato formim prej humanisti dhe me ato koncepte të themi liberale dhe në kuptimin, të mos futem në temë se nuk është tema ime, po dhe në kuptimin e organizimit kishtar, një njeri që kontriboj shumë për demokratizimin e në këtë kishës. Po, në këtë periudhë të jetës ti, ju e identifikoni si tipin e një intelektuali që ishte edhe shërbyes i zotrinjve.
Po, është karakteristika e të gjithë humanistëve të mëdhenj. Të gjithë humanistët e mëdhenj në atë kohë kanë shërbyer, nuk mund të mos shërbeni në për oborret e të mëdhenjve. Jo vetëm humanistët e mëdhenj, edhe piktorët e mëdhenj, edhe dietarët e mëdhenj. Të gjithë kanë qenë të detyruar të punojnë të zotërinë të mëdhenj, të dukët e Milanos, të mediqët e Firenzës, si që punon të dhe Machiavelli dhe Guicciardini, njerë me punë, njerë pa punë. Kjo ishte logika e organizimit aristokratik të asaj kohë, po fryti që kanë dhënë dhe punët që kanë bërë, në vërteton që nuk ka shkaktuar dëmet më dha në kuptimin e lirismendimit. Enea Silvio e përsërit edhe kur është papë që faqja e shkruar nuk skuqet. Ndoshta në fjalime në të folur mund ta kishte më të vështirë, ndërsa në ato që la me shkrim kujdes që pasardhësve të linte vetëm të vërtetën dhe është e vërteta që lidhet me një ndërkohë, me një interval të jashtëzakonshëm të zjedhjes së mendimit humaniste dhe të vrullit madh të asaj lëvizje që e quajmë e rilindjes europiane. Atëherë në 1464 e shpall projektin politik po edhe ushtarak të kryqëzatave. Po. Ku Arbëria, Skënderbeu me arbërit e vet do të ishin pjesë e këtij projekti. Do të ishin pjesë, madje shumë prej dokumentave saksojnë që do të ishte komandanti ushtrisë toksore dhe Skënderbeu jo vetëm për merit të vetën, po siç e kam shpjeguar dhe për buracakrinë shumë princerve ose monarkëve të tjerë që i bishnonin. Njëri thoshte jam i smurt, tjetri thoshte jam i moshuar, tjetri thoshte do dërgoj djalin, duka i Burgundit, duka i Milanit. Jo më kotë për kuriozitet. Kam thënë që dhe kur vendosnin të dërgonin djemë të tyre, që të dy dërgonin djemë të e palikshëm, dhe më thënë dobiqat. Dërgonin dobiqat. Në këtë kuptim, është ndoshta një nga momentet më interesant edhe të karrierës së Skënderbeut, edhe pritja tjetër që duket ka qenë real premtimi që përmendin shumë autorë, që përmend disa herë, vetëm një herë dhe Barleti, që në rastin e ceremonisë në katedralën e Durrësit, Skënderbeu do ta kurorëzonte mbret, ndërsa palengjëllin do t'i vinte kësull në kuqet kardinalit. Kjo nuk ndodhi? Do më thëmë projekti i kryqëzatave nuk u përmbush? Nuk e kaloj dot detin, vdiq, nuk u realizua ajo, të themi, ai projekt. Ndonë se mbanin emrin kryqëzata, pra bëheshin në shenjën e kryqit, ishte fjala për çlirimin e Europës nga ekspandimi turk, për t'i kthyer turqit në kontinentin nga kishin ardhur. Ju e quani gati të pamëshirshme ato gjuhën që përdor Piu i dytë. Po ka qenë tek zgjerimit të pushtimit turk. Siç e lexojmë ne sot, ka qenë një gjuhë tipike e perëndimit, e pjesës perëndimore të Europës. Nuk mund të themi që pjesa perëndimore ka kuptuar siç duhet turqit. Që të thot? Që më mirë ka kuptuar pjesa lindore bizanti që për disa shekuj ka mbajtur marrëdhënie harmonie me tas, sot për shembull dihet shumë pak që perëndorët e hershëm të Bizantit, me kur qenë shfaqur osmanët në bregun tjetër, mbanin marrëdhënie miqësore me disa prej sultanëve. Në burimet bizantine dalin në rëndom fëmijët e sultanëve që kalin pushimet në oborrin e Bizantit me fëmijët e perëndorit ose anaseltas. Në shekujt e parë fjala vjen të kur turqit përqafuan islamin, po dhe para se ta përqafonin ata, kur u përhap ndër arabët, klerikët e Bizantit bashkë me klerikët e islamit kanë bërë koncilet për bashkëta, kanë diskutuar së bashku për besimin tënd dhe besimin tim, ma dje për një shekull e gjysëm mendohi që islami nuk ishte vetë se një herezie, krishterimit, pastaj filluan të kuptohen. Fjala ishte edhe tek dominimi i këtyre citimeve që kanë të bëjnë dhe e nxjerrin më në pa dhunën e osmanëve. Ndërkohë që bëj fjalë për projekte kryqëzatash nga perëndimi dhe kur themi kryqëzata, pak a shumë ne kemi edhe një përfytyrim gjithashtu të dhunshëm për këto lloj luftrash.
Po, elementi që duhet sqaruar këtu është elementi i iniciativës, i atij që fillon. Vetë turqit osmanët i kishin filluar në shenjën e gjysmanës dhe të islamit. Nga anë tjetër, pjesa e Europës që përgjigj po me këtë shenjë, me shenjën e kryqit. Të mos harojmë që dhe mbas dy personazhet nuk janë më kanë vdekur, kur bëhet një hap tjetër depërtimi i osmanëve në Europë, fillimi pushtimit Italisë, pushtimi Otrantit, burimet osmane thonë sakt që filloi të shtohet territorit islamit edhe një pjesë e re e Europës. Filluan të kthehen edhe të pabesët ose të pafet në islam. Një pap që është ideator për një republik të krishterë, Evropa si një republik e krishterë, si një unitet i krishterë, Arbëria si një shtet i krishterë nga më të fuqishmit e Ballkanit. E thot shuflaj. Citohet në krahun tjetër. Kemi të bëjmë dhe me një mit këtu. Shteti më i fuqishëm i krishterë në Ballkan atë kohë. Arbëria. Po, në të vërtetë, rezistenca dhe qëndresa më e madhe në rajonin ku bëhet fjalë, mos përdorim Ballkan se është term i vonë dhe është term turk, në Evropën Juglindore, ju bën nga Arbërit. Madje edhe mbasi dy personazhet nuk do të jenë më, as Piu II andej as Skënderbeu Klej, kur vjen ajo kohë që në historitë e thjeshta të rëndomta ulin perde, një perde të zezë, si kjo këtu edhe që rateri Osman këtej edhe u shkëputëm nga Europa, nuk është e vërtet, sepse Shqiptarën kanë vazhduar të bëjnë jetën dhe politikën me Europën, kanë bashkëpunuar me mbretërit e Spanjës, kanë ngritur flamujt spanjollë që vinin ilegalisht me anije ynin nga Aymara, kanë ngritur flamujt e Charles VIII, mbretit të Francës dhe prisnin që do vinte edhe ai i lan baltë tradhtoi. Kanë ngritur flamujt e perandorit Maximilian, kur dhe ai do vinte dhe ai nuk erdhi. Madje në 481-shin ftuan birin e Skënderbeut, i cili sot pranohet nga burimet dokumentare që e rekuperoi ish principat në Kastriotëve, madje u bashkua dhe Aymara me atë principat. Fatmirësisht edhe këta dy shekuj të parë mbas vdekjes së Skënderbeut janë të mbuluara me burime në historiografi dhe edhe ata dy shekuj janë histori që mund quhen europiane e arbërve dhe e shqiptarëve. Nuk besoj se do më thuash që 5 shekujve jo që 2 shekuj, po janë vërtet 2 shekuj relativ dhe ata 5 shekuj janë mit. Ata 5 shekuj janë mit. Në disa raste ju i referoheni poetëve, shkrimtarve, filozofëve për të dhënë një vlerësim për këtë peshën që ka dimensioni krishterimit në identitetin e Evropës. Përmend Akhmatovën, edhe pse na vjen nga pjesa lindore, Anna Akhmatovën me një përfigurim mitologjik. Thomas Eliot apo filozofin Hippolyte Temple, prej të cilit ju pëlqen veçanërisht vlerësimi që asnjë fuqi tjetër kulturore nuk mund të matet me krishterimin. E vërtet, sigurisht, po për të relativizuar gjërat duhet të pranojmë që Piu II nuk do të ishte ai që kishte qenë qofse nuk do të ishte formuar si humanist me tekstet e autorëve greko-romak. Në rast se Konstantinopoja nuk do kishte rënë edhe iket e mëdha nga Konstantinopoja nuk do kishin çuar tekstet e vjetra të Platonit, të Aristotelit, të Tukididit, të Homerit, e të tjerëve, të Hesiodit, nuk do të kishin çuar këto tekste në Europë dhe nuk do kishte filluar përkthimi i tyre. Ndoshta pa qytetërimin greko-romak, judaik, nuk do ekzistonte vetë krishterimi. Krishterimi në patatit të parë, le ta themi, është judaizëm. Pra nuk janë kaq thjeshta punët si që tregon kisha ose njerëzit e kishës për fatë keqë edhe sot në Shqipëri. Po, historia ka pikpamje tjetër dhe shkollat historike bëjnë punën e tyre. Në kryetherës të këdia Teodosit ju përmëndni Ismail Kadarena ato frikën e ti se mos në të ardhmen, do më thëmë në këtë kohë ku jemi sot, do të përdoret muslimanizmi kundër shqiptarve.
Dhe vërtet e kam përmendur këtë, ja nuk e mbaj mend mirë. Po, jo nuk e vëm dyshim. Po keni situar aty një intervistë të Ismail Kadares në Zërin e Rinis në 92-shin. Duhet jetë ajo. Po ka qenë një ndër të parët që e kanë ngritur. Dhe më vonë debati mori formën siç para shumë dim, siç duket debatet me siç duket duke jetuar të themi në pjesën perëndimore të Evropës, në pjesën që ishte e lirë prej kohës, për nga vetë pozicioni, Kadareja ka intuuar e ka kapur shumë herët këtë rrezikë dhe këtë shqetësim të keq përdorimi të besimit shqiptarve lidhur me përkatësinë evropiane. Po e theksoj të keq përdorimi të besimit, të cilit do besim të shqiptarve lidhur me përkatësinë evropiane. Është mund të quhet një vizion me defekt i Europës përëndimore, mund të quhet edhe një ofertë shpesh e deformuare shqiptarëve, është shumë vështirë të gjesh nga qëndron pjesa e gabimit, por ky keq kuptim gjithsesi mund të bëj dëm për Kadareka, për situatën aktuale. Nuk ju duket që përfshirja e shkrimtarëve ose ajo formë që mori shtjellimi i këtyre ideve patë një efekt të kundër, dhe më thënë në vënd të ndryqimit, të erësimit, të diskutimit. Nuk mund t'i mahojt askujt kjo e drejt, sidomos kur kemi të bëjmë me shkrimtarë të cilve, të përdor termin shqip, se s'po them influent, po të cilve u shkon fjala. Më duke dhe gjeta shkrimtarë të cilve u shkon fjala, dhe pa dyshim Kadareja është një është shkrimtari numër 1, themi, në Shqipëri, cilit i shkon fjala brenda dhe jashtë Shqipërisë. Zoti Plasari, me çfarë vështirësish jeni ndeshur ju për ndërtimin e Shqipërisë dhe shqiptarëve në Evropën e Pjutë të dytë, përsa i përket shqyrtimit të materialeve burimore, arkivore, dokumentare? Një vështirësi teknike ishte vështirësia e teksteve latinisht, po një pjesë e tyre kanë përkthime edhe në botime të tjera, ka pjesë tekstesh që janë përkthyer te Noli. Vepra vete Pikolominit është përkthyer edhe në gjuhët më të mëdha europiane, pra mund të deportohej te ajo latinisht e tip. Po më ka ndodhur edhe që kam kërkuar ndihmë nga Luciana Din disa herë për fjali ose shprej ose letra që nuk kam qenë bindur, kam kërkuar ndihmë nga Ekleva Lala në Budapest. Kam ndjekur dhe rrugën që kam dhënë tekstet originale, që në qoftë se ato që kam ofruar si përkthime nuk janë të përkryera, gjithë se cili ka mundësi që të shikoj originalin dhe të saktësoj. Tani kur e lexoj vetë librin, se i lexoj dhe unë libret e mi, edhe mbaj një kopje gjithmonë që them me qortime, edhe shikoj që sigurisht më kanë shpëtuar gjëra. Doja ta mbyllja me diçka personale që i përket fëmijërisë suaj, magjepsisë suaj nga festat në Kisha. Është tek rrëmbimi i Evropës, një pasazh. Kanë dëshirë ta lexoj. Kisha shndroi për mua fëmijë në fest të vërtet. Kremtet me Kisha lidheshin atëherë me kënaqësitë e muzikës bizantine, me sërmimit maramendës të Temianit, me këngën O Zot Thira, me hymnin akathist, që lypse i kënduar gjithë një më këmbë, apo me meshën e shën Joan Gojartit me tre zëra. Vetëm tani që jam rritur e ka marrë vesh që atë mesh e pas kësh harmonizuar për kor mixt në variant modern Konstantin Trako, si kurse kishtë harmonizuar dhe tet tinguit. Në fëmiri, librat me tituj të habitëshëm si Engolpioni Orthodos apo Hymnoria me pjesë muzikore të zgjedhura prej Nolit. Nuk i merja vesh. Tani, në mende në shqisa, njeriu nuk e ka të vështirë të kuptoj se këtu në Ballkanin ku jetojmë, përkatësia në këtë Commonwealth, ortodox, është një diçka, sa ideale, aq edhe konkrete. Mbreset e feminist. Do ta kërkojmë këtu larga të shtysën. Unë jam rritur në një familje mikste për nga, të themi, nga përkatësia. Sepse i matë ka qënë ateistë. Ateist i bindur, ma dje një nga themelusit e ateizmit në Shqipëri. Por nëna shkonte në kishë, edhe i merte fëmijët,
Dhe tani unë mendoj që i matë dinte, kuptonte, po nuk ndalonte. Kështu që nuk jam bërë dot i krishter, zyrtar, nuk jam pagëzuar. Midis kishës dhe shkencës, sigurisht jam i shkencës, nuk mund të jem i mendimit kishtar, i mendimit fetar. Sidomos aty ku kisha përpiqet të dal kundër shkencës, lodhet kote dhe shkenca fiton gjithmonë. Një merak, më falë për fjallën turke, që përmënde për mitet, për shëmbull, për hapja ershme krishterimit nga Shënpali ose Pavli, në gjgju është bërë se Shënpali fliste aramaikisht dhe greqisht. Edhe në Romë, në kuru përrapu, përrapu në greqisht. Po këtë diskutim do t'i shkonte për shtatë në momentit ardhjes papës në Shqipëri, Papa Francesco. Po, më shkakton humor shpesh këmgullja e njerëzve të kishës që përpiqen të imponojnë ata historinë. Papa John Paul ka një përmbledhje ku, përveç teksteve ku kërkon falje, janë edhe tekste që jep direktiva pikërisht që të kenë kujdes në marrëdhëniet me shkencën. Dhe e them këtë, mirë që mu dha rasti, që në Shqipëri shoh shpesh shenja shqetësuese që njerëz të kishës të përpiqen të imponojnë mendimet tyre lidhur me historinë, me faktet historike dhe me dijet e shkencat e tjera. Qofse kanë detyrën të bëjnë njerëzit më të mirë, të ndershëm, që tani nuk e di mbaj më të radhën e urdhëresave, porosive të mos vjedhin, të mos vrasin, mos kurvnojnë etj. Etj. Të merren me atë punë, të përgatisin për botën tjetër, shkencat t'u lënë njerëzve të shkencës edhe të dijes. Unë i falenderoj shumë. Falenderoj edhe unë.